Një tjetër rast i rëndi dhunës në familje është shënuar ditën e shtunë në Pogradec. Ngjarja ka ndodhur në qytetin Breg Liqenor, ku sipas informacioneve paraprake pas një debati mes bashkëshortëve, një i moshuar ka dhënuar me sende të forta bashkëshorten e tij 73 vjeçare, duke shkaktuar plagë të shumta në trup. Saktësisht, rreth orës 16:10 në lagjen numër 1 në Pogradec, shtetasi Muhamet Shembilko, 78 vjeç, dyshohet se gjatë një konflikti në banesë ka goditur në kokë me një shkop druri bashkëshorten e tij shtetasen Sherife Shembilko, 69 vjeç. Ata jetonin të dy të vetëm në banesën e tyre, ndërsa dy fëmijët i kishin në emigracion. Menjëherë pas njoftimit në vendngjarje kanë mbritur shërbimet e policisë, të cilët kanë bërë të mundur shoqërimin e autorit, ndërsa e plagosura është transportuar fillimisht në spitalin e Pogradecit. Për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore, 73 vjeçaria u transportua me helikopter drejt Spitalit Universitar të Traumës në Tiranë për mjekim të specializuar. Ky është rasti i dytë i rëndi dhunës në familje në Pogradec brenda pak ditësh. Vetëm disa ditë më parë, një tjetër grua mbeti e plagosur rënd pasi u godit me thik nga bashkëshorti i saj. Policia po vijon hetimet për të zbardhur plotësisht rrethanat e ngjarjes.